Fëmijët janë të lodhur, ata duan siguri për të ardhmen. Ju të rritur reflektoni dhe diçka nga vetja juaj bëni të mundur të ndryshoni. Gjithse cili të filloj nga vetja, nise ti i pari, unë e kështu me rallë. Ju parlamentar që vetëm zieni, ju të rritini mendjes dhe bëni të mundur që të zbutet varfëria që është shtruar këmbëkryq rreth e për qark. Ju mund të shëtisni vetë me Benz apo makina super luksoze, por a e shini varfërin tek populli? A e shini se njerëzit nuk qëndrojnë dot në këmbë nga mos ushqyerja? A keni sy të shikoni spitalet si janë katandisur pa ilaçe? Çdo ditë i lutemi Zotit të mos na gjejë ndonjë e keqe nga shëndeti, sepse çdo gjë është për tokë. Nisuni nga ideja e mirë, gjithsecili. Mjaft më me pangopsira. Bëni diçka të mirë për këtë popull, për vendin ton, në mënyrë që të ardhme fëmijët tan ta kenë këtu, në tokën ton të mrekullueshme. Mos na enerverisni vendin ton. Fëmijët janë të lodhur dhe të çuditur. I shohin të rriturit që i ndërlikojnë dhe i vështirësojnë çdo ditë më shumë jetën në vendin ton. Reflektoni o njerëz.